Gjyqtari i katërt është Ilir Mehmeti. Gjithçka gati për fillimin e kësaj ndeshje. Topin e parë nisin mysafirët. Taku, përpi që ta kontrolloj topin me Gjoks, nuk arriti. Del për para Gripshi, gjithje Gripshi është mjafti shpejt. Ja rasti për Balkani, Nasmi Gripshi! Çfarë rasti pati Dursaku të ndëruar shikues. Minuta e 13 e duelit. Rasti më i mirë në ndeshje. Edhe një herë. Jaft i shpejt u drekua, mirë po. Po toku tani ka hapësirë. Harkon me të majtën, del Recepi. Tjetër harkim i rrezikshëm në zonën e dritës. Ujë të sakta nga lojtarët vendas. Reqa, gjithje Reqa, vjen goditja ti qëndrore. Pas një problem. Pasimin e drejtim të Kastriot Reqës, Gjevdet Shabani. E ka përval po tokun. Ard Limani, ja harkimi Limanit, nuk depërtoj a i top në drejtim të Fazliut, cili e ka mundësin të anë e qojem. Topi është devijuar në fund dore, do shta në mënyrën më të mirë, mirë po e vazhdo në aksionin. Blakqore, harkimi, Regja me ko! Kastriot Regja të ndëruar shikuës. 1-0, minuta e 30 e balavacimit. Harkimi fantastik nga Erjon Vucaj. Do shojmë edhe njerë në gjerim të përsëritur. Momentin e golit. Fantastike goditja e Kastriot Regjës. Blakqori me gjitha të harkoj. Shumë lartë u ngret Kastriot Regja. Shkoputje e lartë e ti. Me këto zhuajtje të sakt me koke. Kalon e përsi. Gjevdet Shabani me të majtën, apo Vucaj me të gjatën, Vucaj! Ja shportës përfundon topi, do të kemi korner me gjas. I dyti për dritën. Sar Berisha për Jashanicën, edhe njerë kapiteni mysafirë. Pasimi është për para në... Kronë majtë në drejtim të potokut, ja arkimi, Arago, u përpoj qëta blokonte, Mirlin Dakun, ja rriti qëllimit, dobi në duarte portjerit, Leutrim Recepi. Katër lojtari ka kërkuar në muratje, Rugji, Gjevdet Shabani. E tëston të majtën e ti, asë një problem. Ajzeraj, kërë ka për lojë në kraunë e djaltë, ku është Gjevdet Shabani. Gjevdet Shabani ka përbalt po tokën, arkimi, goditja me kokë. E blakë shumë. Jashanica. E topi prapa për... Rugjin. Berisha me këtë top të gjatë, Ard Limani. Nuk e ndalojën në qaka, po toku. Markimi me të majtë, në zonë është topi. Largohet për një moment, insistojnë mysafirët. Edvin Kuq. Gripshi. Faqe, kapsir për arkim! Mirlin Daku, barazot rezultati
1-1 të ndërruar shikues, minuta e 44 e ndeshjes, aksioni gjati mysafirve. Ai do të shohim në gjirim të përsëritur momentin e golit të barazimit, të cilin e realizoi Daku, goli i 21 këtë edicion. Mjaftoi kjo prekje për të dërguar topin në rjet. Para prakisht u rëzua Ard Limani, cili akoma nuk është ngritur, akoma në kohët se është i lënduar, mirë po, gjyqtari Çaka nuk e konsideroi atë ndërhyrje si faul. Tani gjithçka e barabart, drita një, Ballkani një. Rivillon loja, po vjen drejtim të Ajzerajt. Nërko topi në ansore, Arment Thaçi. Sekondat e fundit të pjesës e parë janë duke u zhvilluar të ndëruar shikues. A ky Harkim Përreqa! Kastrio Treqa të ndëruar shikues, edhe njëherë protagonist. Por të rikëthyër, sori e shepërsin e kampionve. Minuta e parë shtesë është duke u zhvilluar. Tjetër gol me kokë i Kastrio Treqës. Ajzeraj harkoj më lartë se Arber Potoku. Kërceu, Kastriot Reqa. Deri më tani këto edicion nuk është se pati do një formë të mirë. Reqa mirë, po janë në ndeshje të më dha. Tregon vlera të një sulmuesi të spikatur, pa dyshim të një sulmuesi të dëshmuar në futbolin Kosovar. Pasimi sakt për Krasnicin. Jermal Krasnici, kërkon hapësirë, e provon të majten. Çfarë ndërhyrje nga Leotrim Recepi. Fantastik me këtë deportim Ermal Krasnici. Presioni është i Qevdet Shabanit në Arber Potokun. Vucaj. Gripshi. Sa pure kontrolon topin Edvin Kuq në krahun e djath, vjen Arkimi i rrezikshëm i tij. Dryri Ard Limani, Arkimi radhës për Dakun. Çfarë rasti pati Mirlin Daku, mirë po Perisha për prekazin Potoku. Ne ka vendosur mysafirët që të luajnë me topa të gjatë, duke mos pasur hapësira. Dy ndryme do t'i bëj drita tani. Beti Magji Musa do t'i nkuadrohet në lojë, sikur se Ergun Ahmeti. Paftiu, Potoku. Njerë blend Paftiu, Bujar Shabani. Ryri para Mirlin Dakut. Aveloja tek Potoku në krahun e majt, vjen Harkimi. Del Leotrim Recepi. Quaj Arment Thaçi. E goditja ti jashtë portës. Shohim në gjirim të përsëritur. Me siguri quajtje të Arment Thaçit. Recepi asë që levizin nga vendi. Edvin Kuq, Thaçi,
Boftiu, Arago, e grushton topin Lotrim Recepi. Kemi vetëm korner për Mysafirët. Kur kemi hyrë saksisht në 5 minutat e fundit të ndeshjes. Skuadra e Ballkanit, por që sot nuk funksionoi siç duhet. Arago. Thashi. Dhe këtu ka përfunduar ndeshja, të ndruar shikues. Drita e ka fituar derbin e gjirës së 16 në Superligë ndaj Ballkanit me rezultat 2-1 me 2 gola të Regjës, të realizuar në minutën e 31 dhe 45, ndërsa golin e vetëm për Therandas e të realizoi Mirlind Daku. Me këto fitore, Drita është lider në Superligë, duke lënë prapa Ballkanin që tani ndodhet një pozitë më poshtë. Ndërruar shikues, qëndroni me ne, për pak çaste do të jemi me intervistat.